Andi, ti si është e grupin? Grupin e shë shumë të vështirë për momentin. Demboshi po performon nivel shumë të mirë. Shpresoj që të pak të mpeja dy lojt me i fitu me ekipin Polak, edhe si Misafir, edhe si Vendase. Aty mund të ne urrit edhe shpresa dhe besimi që ekipi PS mund të marë pozitin e dy që i garanton kualifikimin tutje. Por edhe në qofse nuk kualifikohet, unë besoj që PEA nuk kam e na dëshpëru edhe kam e bu paraqitje burnore. Dinjitoze edhe për mu nuk është fundi botës, nuk është ekipi parë për Kosovës që nuk ka rinjë kualifikohet. Përveç PEA-s e kemi edhe Trepshën, e cila e bëri atë suksesin historik, ja unë e kalu me Ulpiana e Pati, Mysafir dhe ka diskutu. Trepshë, dhe me thonë, është në grupin G, për balle ka skuadrën Izraelite Hapoel Galil Elionin, cilin e njofim prej Ligës Balkanike, i ka dhe dy skuadrë, Hollandes dhe Leidenit, Zizi Leiden njën skuadrë po ashtu shumë kualitative, edhe kanë Dunkerkun Frances. Shka pëta mërmenja për gjasët e Trepshës? Për dalim e PN, edhe pse u ardhë për mes fazës të kualifikimeve, Trepshëa ka një grupë matë letë, për tash nuk pedim për punën e ekipeve Izraelite, se që shka me qenë fati grupit pastaj, se a ka me performu her dhe kurdo, apo dhe tjetë një skuadrë më pak, edhe dhe të kënë dy deshe më pak Trepshëa, ato edhe ajo besre që e determinon. Mujmë me thonë vetëm skuadra franceze, mërët me qenë potencial, që me fitu edhe në minatori edhe në ndeshet si Mysafir kur lunë Trepshëa. Besoj që Trepshëa ka një ekip shumë mirë si në vendore dhe gjithashtu edhe në prej të huajve. E ka të kompletu me, më në themi, nga dy lojtarë në zdo pozitë. Tu fillu pe qendrës dhe rrët e playmakere. Por të shuvim Adis Beqiragi që është një trener që edhe me Bosnën e kemi e ka komtare në Bosnës. është një trener që ka lujnë të nivele edhe nuk besoj që mundë me ra prej e presionit ose edhe përgjësis të madhe që e ka, e pa me dhe vjetë me yllën ku fitoj në Gjermani për balë një skuadrë, si që është me shumë emër edhe në aboni krejt dhe krenare, edhe që se kaloj grupin prapë fa që barë doli prej ati garimit edicionit kalon, po besoj që Trepshëa ka me pas pak ma shumë potencial, ndo shta shko ku i thotit, se sa PEA për me u kalifikur. Definitivisht aty po pajtona me ty se Beqiragiqi si vjet me Trepshë ka ekip shumat komponume, se sa ka pas vjet me Yllën e kur pa të shku me kunder Brose Bambergut, që është nënherë kampioni i Gjermanis. Me të vërtet pa të shku me shumë mungesa, nuk e ka pas të komponu me skuadrën si duhet, ishte Vjeshta, ku e dine vjetë të thejat rekordin e zi, par vjetë 0-4, 4 ka pas e ndikë po. Par vjetë si kampion 0-3, vjetë si kampion 0-4, mirë po shkoj e mujti Brose Bambergu, në masë e mund vetën, më thonë me Trepshën e ka ekipin shumë, shumë,